Bismillah. Ata që mësojnë në akademitë ushtarake, i mësojnë edhe llojet e plumbave. Si nga kalibri, si nga shpejtësia, madhësia, fuqia, po ashtu edhe sa herë kërset ai, etj, etj. Gjithsesi. Mirë, çka ka tema jonë me këtë mesele? Po, ka. Për arsye se është një lloj i plumbave që e ka emrin fjalë. Edhe arma nga e cila del ky plumb është gjuha. Njerëzit mendojnë se vetëm me armë plagosin ose vrasin të tjerët. Në fakt ata damin më të madh e bëjnë nëse e gjujnë një plumb prej gojës edhe dëmtojnë tjetrin. Fjala është shumë e rrezikshme dhe në të kundërtën është shumë e dobishme. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka tregu se sa duhet jemi të kujdesshëm. Ka njerëz të cilët e kanë një rregull, mu s'ma nin. Unë e tham hakin, nuk e kam gajle apo bëj dam apo bëj dobi, apo e prek tjetrin a çka. Kjo nuk lejohet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë ndodh që dikush e thot një fjalë pa pas kujdes se çka po thot. Me qatë fjalë shkon në xhehenem të poshtë 70 pranvera, 70 vjet të poshtë. Po dhe dikush e thot një fjalë të mirë. Nuk e ka bo plan që ajo fjala ka me bo qaq dobi. Por Allahu edhe pse ky s'e ka bo plan, ja jep shpërblimin edhe ngrit në grada të larta në xhenet përpjetë. Kur mos mendo se hajt unë e lëshova, sa sa njeri s'i ka kushtu vëmendje fjalës që e ka thonë. Ajo fjalë aq shumë e ka dëmtu palën tjetër, sa kurrë s'ka mujt njeri me e marrë veten. Ka nda familje, ka nda bashkëshort, ka përça shoqëri, ka përça vllazni, ka prish kompani, ka shkatërru shtete. Nuk lejohet. Momentin që ti e bën send e nxjerr prej gojës, u kry. Ti thu, hajde se s'bona namin. Jo, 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 jo. Pala tjetër nuk ta harron 40 vjet, 50 vjet. Qysh kështu? Pse kjo papërgjegjësi? Mos mendoni se njeriu dëmtohet vetëm me dorë, vetëm me plumb. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka treguar në hadithin e tij se mas shumti në zjarr xhehenemit kanë me hudh njerëzit shkaku i të folurit. Muadhi radiallahu anhu është çudit kur e ka ni prej pejgamberit alayhi salatu wassalam këtë fjalë. Ja Rasulullah, a dhe çka flasim kemi me u gjyku, ka mendu Muadhi se fjalët hajt i merr era, jo Muadh, jo filan, fistek, jo, jo, jo. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka thënë të pastë nëna o Muadh. A ti nuk e din se mas shumti për në xhehenem zvarr me ftyra për toke ngrihen njerëzit shkaku i damit që bëjnë me gjuhë. Përmes gjuhës ndërton shtëpi. Përmes gjuhës shkatërron shtëpi, shkatërron familje. Prandaj unë po e quaj një plumb shkatërrues. Një plumb i cili kudo që prek dëmton, le shenja. Shumë duhet me pas kujdes, me pas antiplumbin të mirë, për mos me ndiku fjala. Fjala keqe e kam për qëllim. Andaj, të nderuar vëllezër dhe motra, keni kujdes nga ky lloj plumbit, mos e dëmtoni askënd. Por edhe në të kundërtën, edhe ju ruajuni nga plumbat e tillë, se vërtet kanë pasoja afatgjate. Por gjithsesi, mos harroni se edhe fjalën e mirë, edhe të keqen, i shkruan Zoti. I mban te vetja e tij edhe në ditë kiametit gjithsecili do të shpërblehet ose do të dënohet për ato fjalë që i flet. Allahu na rujt.